kryon debati estetik, po si të qoftë është diçka e këndshme e pranueshme dhe si dhurat, është më tepër kur është edhe dhurat, patjetër që është e pranueshme. Edhe është diçka që i shërben një komuniteti besimtarësh në Shqipëri dhe është gjë e mirë. Ajo që mua nuk më shkon dhe më kërcet shumë si logjik, është që Shqipëria sot më nuk ka lidhje me Shqipërinë e Skënderbeut dhe me të Ismail Qemalit. Shqipëria e Baran Begajt edhe Edi Ramës është ngjarë më shumë me Shqipërinë e Hamza Kastriotit. Më thonë të vërtetë. Unë nuk kam ne gjë me presidentin Erdogan, ai është i mirë apo i keq për vendin e tij, janë turqit ata që gjykojnë kush është presidenti i tyre. Po për turp për faqet zezni kemi një president laskare që jo patjetër. Po patjetër. Po pse e thua? Po është kryetari i shtetit tim dhe më vëm shumë. Më vëm jashtë mase kur dëgjoj që flet me ato fjalë që si del zyra. Ta të qerrohet me zyra, ta le zyrën ç'që sot. Qose si nuk i pëlqen ajo zyrë. Dakor? Një burr shteti që ti ngjis fjala, qose si pëlqen zyra, po e ftoj po tani publikisht. Qose nuk i pëlqen ajo zyrë, që e kanë bërë italianët për më tepër, të dal nga zyra tani, sonte. Se nuk mund të jetë kryetari i shtetit tim ai. Ça doj, do xhamllik aty? Ça do? Apo do faltore? Në zyra numër 1 të shtetit. Dakor, kjo është shkalafatja farfallash të këtë të shtetit. Mirë, për ata që se kanë ndjekur, manja, mund ta ndjekim një moment këtë që sapo ti përmendë për ata që ta ndjekim, do të ta kuptojmë këtë që po them. Dakor, për ata që se kanë dëgjuar, ata shqiptarë që thonë se janë shqiptarë të lutem, ata shqiptarë që bërtasin ose mirë me që janë shqiptarë ta shohin kryetarin e shtetit. Çfarë ka gjozi? Ta dëgjojmë manja, të lutem, ta dëgjojmë. Meqense e përmendës se s'doja ta përmendja tani, po. Meqense e nisë ti me këtë. Problemi që ai presidenti në atë zyrë praktikisht ai fletë dhe dremit, nuk është se kanë një punë, ditë e madhe mjaftuar. Po ja të fjalë, po ja të fjalë të sot nuk paguhet. Edhe ata fjalë shkon i thotë. Mirë manja, se tani e kthyem në bisedën në të kundërt, po po e dëgjojmë meqense ti e përmendë tani për gjithë ata që se kanë ndjekur dhe nuk e din çfarë ka thënë presidenti Begaj në takimin e sotëm me Erdogan. Me homologun turk. Nisa, për te kësaj, si do që tjetë, ajo ishte një bisedë jashtë kamerave, jashtë protokollit. Në zyrën e shtetit, në zyrën e kryetarit shtetit, more, që do më thonë kjo? Në koridorin për të vajtur në zyrë. Gjithsesi, nuk është se zoti Kumi nuk është se ju e mbroi krizën. Kjo është një gjë që e rëndësishme është që ne diskutojmë për atë që është e rëndësishme nga kjo vizitë. Përgjegjës për kapthekun mendor të Bajan Begajt. Ne realisht ka një kapthek mendor, nuk ke pse qetësohesh, nuk ka. Unë prapë i them edhe një herë. Themi këtë temë e rëndësishme për vizhdimin e mbledhurve. Edhe në këtë rast i bie që don s'ka koncepte facilitetit, derisa po fut mik Më bo zyren se shko... Më bo zyren është të mikë Erdogani që ti thot Edit... Më bo zyren, më të lypë zyren... Më të rekon që është vasali Edit vetë... Po qarë më abit... Po qarë më abit... Deduksionin logjikë të qonë të kërë... Jo, unë koncepti vasalitet... Tani, për te kësaj, jo, dakor... Të regonaj vasalitet për qenë, po jo s'kam zyre... Për te kësaj... Ndalemi pak të... S'kam zyre, ikë, më s'pëqe zyre, ikë... E madhe e rëndësishme... Dakor, okej, këtë e the. Jo, nuk thashë që nuk lejohet, absolutisht, i lirë ta thuash. Madje unë kisha ndarë këtë sinkron më vete për ta nxjerrë në fund. Po ndalemi te gjëja e madhe, te inaugurimi i xhamisë. Ka një problem edhe më esencial se sa kaq. Te vizita çfarë prodhoi? Kam tezë time dhe kam mendim, jo tezë, se nuk e kam për treatment, po e kam këtë mendim, më thon drejtën që ne edhe për shkak të kësaj të kish shtetit të shkalafatur, e fjale partner, kështu, më të thonë drejtën, është fjale rrë, është fjale madhe shumë. Pse fjale madhe? Po qa partner? Nuk e kemi partner Turqina, po s'na ka Turqina në partner? Ne jemi lypsa. Ne jemi lypsa, ne jemi lypsa, ne jemi kriminisit dhe në ka falë dhe Erdogani ca drona, kupton? Drona ka mikas, pëse? Në falin Gjamin, në falin të, qa të në falin, tu është një institut, kjo është një vend, është një magazin. Spital, dakor, mirë, kjo është një dima madhe që i jepe Shqipëris ma janë.
Ndërkohë janë ca punë që i takojnë shtetit shqiptar, që i vjedhin me histori tjera. Dakord? Po duhet patjetër me prit në i Nim, në i Lëmosh, në i kështu dhe. Shikoni, unë nuk jam në i fanë si madhë me fanë vërtetën, sepse ky popull është ka dalë rrugë dhe ku ka ardhur Shovi njësoj. Edhe kur vishin këto kinezët njësoj. Edhe kur vinë këto amerikanët njësoj. Po pse se bënd të debat, për shumë, kur ndërtua kisha ortodokse, kur ndërtua kisha katolike, pse duhet të avojnë këtë debat? Për s'ka pas këtë vëmëndje. S'ka pas këtë vëmëndje. Si kur marim man fetare në këtë rast. Jo, s'ka lidhje fare me fen. Jo, unë për them kretë kundërtën. Shqipëria dihet në çfarë stadi ishte kur doli nga regjimi komunist. Dihet se si pasuria kombëtare e këtij vendi u shkalafit, u shkatrua, u rënua, u dërmua në ato pak vite. Dhe tash duhet të ringrihemi. Sigurisht me ndihmën e tjerëve. Por ne javën e kaluar aprovuam në kuvend 3 milionë euro në grant të qeverisë gjermane. Tash çfarë themi që na dha lëmosh, por ne pa ndihmën e qeverisë gjermane nuk do kishim ngritur grant të çfarë fani tjerë. Ka sistemi në ujësave. As do kishim bërë për klimën tash. Jo, aprovoni grantë. Mike tona të na ndihmojnë. E pra, eksakt, aprovoni grantë. Këtë po them. Pra, ai që të fal nuk është partner, vëlla. Ai është donator. Ai që të fal, s'ka shans në koncept, nuk ekziston koncepti. Ai ta fal na thot merë legendë. Ose në mos ta thot fjalën legendë mendon. Merë thot se nuk ta fal për shkak se të konsideron partner? Po partnerët nuk falin zemra. Po çfarë merr mbrapsht? Partnerët çfarë merr mbrapsht Erdoğan? Shkëmbej. Po me që dole të shkëmbej. Po çfarë po shkëmbej? Ja Erdoğani na sill ka spitale, xhami, dron.